Gjashtor debate në Partinë Demokratike pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit patën vetëm një konkluzion: hapjen e garës për postin e kryetarit të Partisë Demokratike. Zgjedhjet për liderin e partisë më të madhe të opozitës do të zhvillohen më 13 qershor, ku vetë Lulzim Basha do të jetë favorit për mandatin e tretë në krye të PD-s. Me sa duke deri më tani, pa dhënë dorëheqje nga ky post, edhe pse kjo ju kërkua me fort gjatë mbledhjes së kryesisë. Nuk je i pasvendësueshëm, PD ka shumë njerëz të mirë, jep dorëheqjen e parevokueshme, je humbës i përsëritur prej defekteve personale. Kadilli ishte i vetmi antar i kryesisë që kërkoi largimin e Bashës si përgjegjës për humbjen e zgjedhjeve. Por megjithatë vendimi për të hapur garën për kryetarin nuk mori mbështetjen e gjithë forumit. Oert Bylyk Bashi, Engeleta Libeje, Tomor Elizoti, Eno Bosto absenuan gjatë votimit, pasi logjika politike e tyre po rrugën ku duhet të ecë PD-ja ishte ndryshe nga shumica. Ata kërkuan që partia të fokusohet fillimisht tek manipulimi i zgjedhjeve, të bëhet analiza e procesit, të qartësohet aksioni i opozitës në raport me parlamentin e më pas të zgjidhet kreu i ri i PD-s. Debatet më të forta u zhvilluan në Këshillin Kombëtar, ku zërat kritik ndaj Bashës ishin më të fortë. Kryetari i këtij këshilli, Bujarni Shani, analizoi të gjithë shkaqet e humbjes së zgjedhjeve duke kërkuar largimin e Bashës, kërkesë e cila u mbështet dhe nga Arbeni Ristani. E vetmja alternativë është nisja e një projekti të ri politik. Kam kërkuar dhe përsëris më së pari dorëheqjen e parevokueshme të kryetarit të partisë. Dorëheqja e parevokueshme e kryetarit është akt i përgjegjësisë politike, është akt maturimi politik, është akt civilizimi, është sakrificë personale për të shërbyer interesit madhor të së ardhmes së partisë. Është akti që verifikon se interesi i partisë është mbi interesin personal të cilido individ që është kryetar. Kryetari ka thënë se po ma hodhe një herë është faji yt, po ma hodhe dy është faji im. Tani me që ta hodhe dy herë ik, ke humbur tre herë, dhe një herë që fitove, dim të gjithë se fitove. Le ta nisim analizën, por nuk ecet kështu. Vinë zgjedhjet lokale dhe kam frikë se do të humbasim prap. Por përballë këtyre kritikave, Basha u mbrojt me linjën e vjedhjes së votave. Zgjidhni dhe dua t'ju shoh të gjithëve në sy. Ose zgjedhjet janë të vjedhura dhe vazhdojmë në betejë, ose nëse për ju janë në rregull, atëherë unë jap dorëheqjen tani. Sipas vendimit të kryesisë dhe këshillit, çdo demokrat që dëshiron të kandidojë për postin e kryetarit të ri të Partisë Demokratike ka kohë deri të shtunën të shpallë zyrtarisht kandidaturën, e të hënën e ardhshme fillon fushata elektorale brenda PD-së.